Nuk besoj që mund të komentojmë. Ne kemi thënë dhe vazhdojmë të themi që ne nuk komentojmë çështjet drejtësisë. Sigurisht, intervista e djeshme kishte një pjesë të brendisë. Unë nuk e kam ndjekur të gjithën, me ju thënë drejtën, kam parë disa pjesë të saj, apo nuk besoj që unë si deputeti Partisë Socialiste mund të bëj komentatorin në lidhje me këtë. E kuptoj, po, është një histori e trondit, që e trondit Partisë Socialiste që kanë ndezur motorët për fushatën, duke qenë se sulmi i tij ishte përqendruar pikërisht tek Tirana. Patjetër që kemi ndezur motorët për 2025-ën, Partia Socialiste nuk është vetëm një parti elektorale, është një objekt dhe subjekt politik i cili vijon komunikimin me qytetarët në çdo moment dhe akuzat duhet të provohen, nuk mund të flasim për fajsi për një gishtë që drejtohet diku. Po tjetër që duhet të provojnë, ne kemi pasur një komision parlamentar për inceneratorët, kemi diskutuar gjërësisht aty, kryeministri ka dalë për 10 orë me radhë dhe ka folur për vendimin e qeverisë për të kaluar në këtë mënyrë, për trajtimin e mbetjeve dhe i kemi shumë të qarta ato gjërat që kanë ndodhur. Tani, këto histori të tjera pastaj që kanë dalë jo me dardh, jo me moll, këto janë histori që unë nuk mund t'i komentoj si opozita.